Mirëmbrëma, mirëmbrëma, mirëmbrëma. Shpresoj që keni kaluar mirë dhe këto minuta jeni pranë televizorit për të pasur se çfarë kemi sjellë sonte për ju. Ju tregoj që nga ky moment për një super hit të kësaj vere, një këngë të pavdekshme, të cilën e kanë ripërpunuar në mënyrën më të mirë të mundshme çunat e 3 Dots. I ndjekim bashkë në vjen pak pra paskenat e videoklipit dhe për pak det do të keni rast të sheni edhe këngën dhe videoklipin më të ri nga ata. As një verë nuk është e plot pa ta. Kujtimet e pothuajse të gjithëve në sezonin e nxehtë lidhen me hitet e tyre. Djemët e 3 Dots nuk kanë rreshtur asnjëherë së na befasuari, gjithmonë ritëm, energji, jetë përmes këngëve autentike që din të sjellin nga viti në vit. Por si vjet për pos këngëve të reja, gjetja është rikthimi i një superhiti. Një projekt muzikor që ka rezistuar viteve dhe definitivisht pa pikën e dyshimit hynë në kategorinë e hiteve të pavdekshme. Përmes rrjeteve sociale mund të keni parë paralajmërime mbi këtë ripërpunim dhe gjeni pak për cilën këngë kemi fjalën. U kuptua tashmë, të gjitha fatimet e që janë të shumë ta në numër, le të bën gati sepse atyre do t'ju këndohet me shumicë gjatë muajve në vijim dhe emrin do t'a kenë sërish hit. Klajdi, Bruno dhe DJ Viki kam përfunduar me kohë punën në studio dhe mes javës i zuri me gjirime për ta vizualizuar fatushin e 2022-ës punën e realizoi produksioni Pro Video nga Tirana. Skenat e videoklipit ishin të ndara në dy pjesë kryesore, fillimisht djem të veçuar dhe më pas... po e kuptoni vetë. Për të ndezur atmosferën, super videoklip me super dinamik e besa dhe gogja i nxehtë, fal pranisë të shumë vajzave protagoniste në të. Se desharuam Florin të habitur nga këto pamje, kantautori njohur ishte po aty në prapasken për të siguruar që gjithçka po shkon siç duhet. Kënga që publikohet shumë shpejt, që është imbitor të ka lezetin e këti projekti, artistin e pazëvëndësueshëm të këngës në versionin original, Afrim Muqiqin. Gjirimet tashmë kam përfunduar, ku nuk munguan edhe ndodhit si kjo. Nuk e dyshoj që ju ra në sy një detaj rëndësishëm, fakti se djem të erdhen me plot ngjyra. Të zezën identifikuese në veshje e pas kanë tradhtuar për pak kohë. Në demokraci, forca arsyes është më e fuqishme se arsyeja e forcës. Prandaj dëgjojmë kritikët dhe përfunduam kështu. Ngjyra. Si pas kontratës që na erdhi nga Universali që kënojnë këta Ariana Grande, Grande Ariana e donte videoklipin më çet bënim. Na thanë që do na bëni nyje po. Edhe pse me thën drejtën çuna peshiri, prap tjetër lezet ka bluzë zezë. Po tash ja çat bëm nga halli. Na kanë thënë mund kanë thënë nga vetja. Po na ndryshon dhe menim ato. Ore po shohim grua ndryshe. Gjithë ky tekst për fatushin në versionin original nuk kupton se dashuria për të është e madhe. Por Klajdi dhe Bruno, a thu, a e kanë gjetur fatushin e tyre? Ah, ta kisha gjetur fatushin, do isha milion, dur pa koma është gjetin fatushin. Edhe unë, halë në Klajdi të qërë. Fatushin, në fakt, është gjyshja ime, po unë vazhdo kërkoj fatushin e Klajdi. Po, gjyshja. Sot në ta? Së gjyshja me të ndrejtë. Gjyshja.
Videoklipi të cilin të plot do ta shohim shumë, po shumë shpejt, ka ardhur në një lokacion interesant, si për të kompletuar në të gjitha dimensionet, një projekt muzikori cili është me vull suksesi i këtij viti. Aktu jemi në Rozafa Fish City, super vend, kemi gjetur lokacione shumë bukura bashkë me Providion. Me thënë drejtën, unë jam shumë i lumtur për gjërën me Providion, sepse klipi imi parë ka qenë me ta. Kështu që lumturinë më të madhe s'ka. Faleminderit Prive, faleminderit pafund. Faleminderit Prive.